Dhe tani do të lidhemi me një personazh që në fakt pas një peripecile të themi me shëndetin e tij dhe për sa i përket COVID-19, sot gëzon shëndet të plot dhe ai është menaxheri i Babastarsave, Dekorim Sahiti. Dekor, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dekor, të pyes si je fillimisht, si të gjejmë? Kalove 14 ditë izolimit, përfunduan, sot gëzon shëndet të plot dhe më bësh shumë qefi. Po, mirë, faleminderit. Faktikisht kam kalu që nga simptomat i vjet diku rreth 24-5 ditë. Aha. Nga testet ka 15 ditë, gjë që nga instituti derisa është konfirmuar që prej tani mundemi me qeni lirë, pasi që s'kisha simptoma, më kishte më shumë se një javë. Me këto rregullat e reja. Tani e rikthyer, le të themi, punës vrullshëm, ë? Gjithë takimet, gjithë njerëzit që s'ke takuar. Po, sepse ndodhemi në një kohë para sezonës edhe në një kohë jo të ditur mirë se si do të veprojmë dhe si do të punojmë. Faktikisht unë përveç për publikun, përveç menaxher Babastars, menaxhoj edhe kam shumë lokale tjera, bare, klaba dhe restorane, gjë që cilat janë në një fazë që do të hapën tani për sezonë dhe shumë punë, po tepër punë, vetëm të shohim se si do shkojmë përmes rregullave që i caktojnë tash shkaku i pandemisë. Tani do ndryshojnë rregullat nëpër lokale, nuk e di si do jetë mundur që njerëzit të argëtohen si më parë. Distanca fizike do jetë mundur, Dekor? Po, ka ndryshuar shumë edhe çka është më e keqja sepse po ndryshon çdo ditë dhe nuk po dihet, nuk po kemi kur gjë të saktë. Për shembull, këtu në Kosovë ne kishim një lajm që gjitha klubat do hapen me datë një korrik. Sepse ishim para dy javëve në një periudhë shumë më të mirë se sa ndodhem tani duke përfshirë rastin e të infektuarve. Moment që është rritur numri i rasteve, atëherë qeveria ka marrë vendim që të mos hapen klubet. Vendimi më i ri dje është bërë që në 100 metra katror të janë vetëm 50 vjet mrena. Gjë që çdo ditë po ndrojnë dhe faktikisht ne po mundohemi me ju për shtatë. Çka kemi bu ne për shembull po flas për zonë klub me momentin që e shiqum që nuk po është e mundur të punojmë natën siç punojmë me gjithmonë me klub. E bën një sa për të ofruar, sa për të ofruar knaqësi tek njerëz, sepse dim që edhe njerëz kanë qenë në një periudhë të izolimit dhe gjithkusht po edhe ka që pak dalë dhe të kënaqet dhe ne menduam të bëjmë një day club që funksionojmë si club ditën në një bazen si që ka qenë këtu në Prishtinë me emrin Kushe dhe këmë bërë një bashkëpunim që të ketë të këthëm hapsirë shumë të madhe që distancat mund të bëhet ashtu si që rekomandon instituti. Dhe tëtë, me një fjallë, po mundohemi që të improvizojmë gjithë gjë që mundemi të punojmë, por të shofim në vazhdemi. Këto ide që të sa po përmonde të erdhen ato ditët të izolimit, i kishe menduar, si kanë qenë ato ditë njëherë? Sa produktiv ke qenë që të ndërtosh atë strategjinë e biznesit? Po, ato ditët, sa do që ti ke kohë, faktikisht me marë dhe me gjona ma shumë se sa që mirë është dhe detë, sepse je nuk i që ka me bu tjetër, por është edhe tjetra që kur je me smundje, ki edhe pak stres edhe pak humbe dhe kreativitetit, ta thëmë drejten, sepse nuk, por pa tjetër që jo mundu me majt ekipën në funksion, mësme shfaq panik, edhe me umarë me punë. Ajo që vure në fakt Dekor dhe nuk do të zgjasë më, sepse e di që tashmë ka kaluar, ishte që gjithë familjarët apo miqtë tu kanë rezultuar negativ. Fatmirësisht po, do me thonë jam habitur edhe vetë, mirë po une edhe në një status që kam postuar e kam thënë që si duket virusit po i humbë ajo fuqia që ka pasur në kotë, nuk jam ekspert flasë për të, por ashtu me mendim timin, ka qenë se gruja ime ka rezultu negativ, që ka qenë habi, sepse jetojme në një shpi, pasta edhe mishë edhe familja, për familje kam ditur se më të ndrejt që nga fillimi pandemis, nuk është që me prinder më kemi pas kontakte për qafime, gjona i kemi rujt, për vetën e kemi dit që kemi më mujt një dit me u balafacu me virusin, sepse punën të cilën e bojmë kontaktin me njerëzë, është komu boj pa mundën që me ik kësaj, kështë që kjo ka qenë
lajmet më të mirat gjatë asaj periudhe të tërë kanë qenë kur njerëz që kemu ndërtim e infektu kanë rezultuar negativ. Kjo është lajmi mirë. Cili ishte personi parë që takove pasi përfundoi izolimin? Personi i parë që takove. Personi parë që takova. Personi parë që takova ishte një mik në Vlorë. Në Vlorë. Po, në Vlorë. Po, personi të parë që i dërgove një mesazh ose i telefonove, që i the mbaroj. Me thonë drejtë, shoqëria ime vetëm e ka prit. Atë ditën, ë? E kanë ditë ditën, sepse unë mendoja që do lirohem 2 ditë më herët. Por pastaj instituti pas ishte edhe prante, më thanë për çdo siguri, ata shkruan edhe 2 ditë tjera deri të hënën. Gjë që të gjithë njerëzit e mi që i kisha të ofër, që i kisha kontakt me ta, vetëm e dinin cilën datë do t'jem. Dhe kështu që patalon vetëm takimet, fillojmë direkt me punë ta të drejtë, vetëm e këmë harrua të periud. Po, tani me koncertet dhe grupit e Babastarsave, qëfar po ndodhë dekor? Do të fillojmë, ne para disa ditë është pam që Getoari me Majkun kanë lançuar një këngë të re, nuk e di si është pritur nga publiku? Po, edhe e njëjta, si që të cega për lokalet, e njëjta është edhe për puna e artistave dhe këngëtarve. Do të të kishim plane shumë të mëdha, projekte shumë të mëdha. Projekte që doli tani ka pas me dalë që para 2 muje dhe deri më këtë kohë ka pas me dalë edhe 3 këngë tjera që janë pëthuajtë të përfunduara dhe se cila është më mega hit se tjetra. Mirë për shkaku i pandemisë edhe këto planet kanë ndru komplet, sepse këngëtarët dhe artistët po skënduan, atëherë do të shkojë gjithë investimi, hoqë, kupton, sepse çdo gjë ka kosto, çdo gjë ka, çdo klip, çdo këngë, çdo, dhe po thuaj se nuk do të ketë koncerte, atëherë çdo gjë do të shkojë në humbje faktikisht, në anën biznesore. Anën tjetër, prap menduam që po hapem me datën korrekt dhe po thuaj se filluam edhe t'i bëjmë edhe datat në për klubat në Kosovë dhe Shqipëri. Mirë, po ja, tash ndroi edhe ky vendim. Po presim të shohim, po shpresojmë që të paktën me qenë për publiku në për plazhe, ditën ku mundet, ku është open air, ku ka distancë me shiqua, apo mundemi me punu apo jo. Super, super. Do të ketë pjesëtar të ri në grupin e Babastarsave, prurje të reja? Me të thonë drejtën për momentin si mi marrë me, që është jemi marrë me projekte tona, sepse Geti dhe Mike jem duke bërë një album, që për neve shumë e rëndësi, dhe kemi një kohë që një vit që pëthuaj se mire me atë qështje, dhe pëthuaj se që derit se të përfundan ajo, nuk besoj që do kemi kohë të mire me dikën të ri. Që e fokusi të kë pjestarët që janë aktualisht të grupi. Si e shef tani... Si e shef tani jetën e natës në Prishtin? Ka filluar të jetë më aktive? Njerëzit janë të kujdeshëm? Mundojnë të mbajnë distancën fizika? Apo si më parë? Sinqerisht. Po qesh. Me të thënë drejtën, unë e dola dje. Edhe... Mu dëkë si shdo gjë si ka qenë për para. Nuk të faqë në njëzë, nuk të faqë njëzë që edhe po kujdesen. Gjë që une kam thënë edhe ma erët, nuk duat bëj panik për virusin, por nuk duhet virusin ta nënçmojmë, apo kuptan se virusin egzistan. Dhe njerës të cilët kanë smundje ansore ose smundje kronike mundën me pësu keshme nga viruset dhe duhet kënë kujdesën e këmë bë apel. Po njerës që sikurohen si kam qenë sportist dhe gëgja me një jetë healthy, kalon, mendoj, pa problem. Por si do tjetë, jetë anatës të ne ka filluar në për bare, në për restorane, me ato masat cilat po mundohemi me imbajt edhe lokalet tjera, njerës nuk po frigohen me tëmë të drejte, njerës po dalin, po knaqen, klaba nuk ka për momentin, dhe lësot presim dhe një vendim tjetër të radhës nga qeveria. Që pritet vendimi. Dekor, unë të uroj shëndet, të falenderoj shumë për këtë intervist, e di që të kam kapur në një moment që e super aktiv me takime të punës, kështu që të uroj suksese, si për Babastarsa, si për gjdo, si për marja i që ti ke marë për siper, dhe të falenderoj edhe njerë. Shumë falenderoj nga ona juaj. Shihemi shumë shpejt, falenderoj Dekor, mërë pashim. Mirë, shkojmë në publicitet, shihemi pas pak. Dhe për mos të humbur asë një emision nga Vizioni i pas ditës, juftoj të regjistrojnë në kanalin zyrtar të Vision Plus duke bërë subscribe këtu.